Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Jeni mbi të 40-tat dhe doni të hiqni dhjamin e barkut. Pini këtë pije për një javë dhe do të befasoheni. Barku nuk bën dallim mes femrave. Mund të shtojë edhe silueta të holla, pasi pamja e tij lidhet jo vetëm me yndyrën dhe kilogramët e tepërt, por edhe me një sër faktorësh. Në fakt, ky problem nuk është vetëm estetik, por rrit rrezikun e problemeve shëndetësore si sëmundjet kardiovaskulare dhe diabetin e tipi 2. Por si mund të heqim pikë nga kjo zonë e vështirë? Përgjigja arsyeshme është: me një dietë të ekuilibruar dhe ushtrime të rregullta të barkut, ju do ta keni më të lehtë të reduktoni këtë masë diamore. Por ka edhe një pjethuese të mrekullueshme dhe kritikisht natyrale që mund të hyjë në arsenalin tonë. Duke konsumuar 2 filxhan çaji xhenxhefil, do të shtoni rezultatet brenda një jave. Por si funksionon kjo mënyrë? Ndër të tjera, kontrollon oreksin dhe rregullon nivelin e sheqerit dhe kolesterolin, aktivizon metabolizmin, ofron energji të vlefshme për aktivitete fizike që aktivizojnë djegjen e yndyrës, pothuajse njësoj si kafeina. Ekspertët rekomandojnë një filxhan në mëngjes, një ose dy të tjerë gjatë ditës, në mënyrë që të përmirësoni shëndetin tuaj dhe të largoni gjithashtu dhjamin e tepër. Por le ta pranojmë: kur barku është i sheshtë, është i lëmuar dhe na bën të ndihemi sensual dhe joshës. Ta demonstrojmë atë atëherë, ka për të qenë një kënaqësi e vërtetë. Është momenti magjik kur pantallonat përshtaten si një lëkurë e dytë dhe rrinë pak mbi kërthis për të na lejuar që të tregojmë të gjitha se si mund ndihemi ndier. Por edhe për të veshur lloje të ndryshme të veshjeve elegante, duhet më parë të modelojmë trupin tonë. Por edhe për rezultate, këtë duhet të përdorim të gjitha mjetet që kemi në dispozicion, që nga ushqime deri te gjimnastika, që nga kurat e ëmbla deri te masazhet. Atëherë, mos humbni kohë dhe filloni të punoni me barkun tuaj. Por çfarë duhet të bëni? Dhurojeni barkut momente të këndshme relaksimi, gjithashtu servirni pjata të duhura për konsumim. Përgatheleni me produkte që i keni vënë në syrin, por mos harroni ushtrimet që i japin atij forcën e duhur. Ja disa djallëzi të vogla dhe të mëdha për të pasur barkun më të bukur, zgjidhni ato që mund t'ju bëjnë vërtet të ndiheni mirë. Je e dobët, por shpesh e ke barkun në fryr. Ndodh edhe me ato që nuk kanë probleme me peshën. Një pamje e that e kompensuar me bark. Nuk bëhet fjala për dhjamin, por për një ajër që mund të hiqet qafe me ushqime të pasur me fibra ose me një truk të vogël efektiv. Efekti balon. Ka masa trupore 40 dhe aktivizohet lehtë me veprimtari të ndryshme në organizmin tuaj duke shkaktuar fryrje të barkut. Largimi i dhjamit në këtë pjesë të barkut është shumë i vështirë për pjesën më të madhe të femrave, prandaj është e rëndësishme që gjithmonë të konsumoni ushqimet e duhura. Nëse je e dobët, nuk ke nevojë të ulësh kalorit, por për të luftuar fryrjet e barkut, duhet të kufizoni dhjamrat e kofshëve. Janë të rënda për të tretur, qëndrojnë gjatë në stomak, nga dalsojnë në zbrazje. Jepu një shije pjatave me specë të kuq në doza të vogta, pasi lehtësojnë në tretjen. Rrisin shtimin e fibrave të cilat furnizojnë në transportimi brenda zorëve, duhet të paktën 25-30 gram fibra në dietën tuaj ushqimore, në mënyrë që të përfitonin maksimum për tyre. Është ideale të filloni ditën me një tas me drithra. Hani një kos në mëngjes dhe një në darkë. Është i pasur me fermentues laktik, të domosdoshëm për të riekulibruar formën bakteriale të zorëve. Gjithashtu mund të provoni edhe çajra. Kundër fryrjes së stomakut në mëngjes dhe në darkë, përgatisni një çaj kamomili dhe portokalli të ëmbël, që mund të ëmbëlsohet me një lugë me mjalt dhe elini të vakët. Nëse pasi keni ngrënë dieni të fryrë, pini një lëng ananasi që është perfekt për të thithur gazrat e zorës ose çaj me kopër, sepse favorizon tretjer. Ndërsa për të mbajtur nën kontroll stresin, optimale është bari i bletës, në mënyrë që të përmirësoj shëndetin tuaj dhe të largoj gjithashtu edhe kilogramët e tepërt, të cilët kthehen në një rrezik serioz, sidomos për shëndetin tuaj të përgjithshëm, për shkak të faktorëve ndikues që mund të jenë vërtet të rëndë për shëndetin tuaj të përgjithshëm. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like.
dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Nëse keni një bark të fryrë që është duke prishur vetbesimin tuaj, nuk duhet të shqetësoheni më. Kjo nuk do të thotë që keni shtuar pesh, por më shumë mundësi është për shkak të mos funksionit siç duhet të aparatit tretës. Këto janë veçanërisht të zakonshme te gratë mbi 40 vjeç, por studimet tregojnë se me disa mënyra të vogla në dietën tuaj, ju mund të përmirësoni tretje. Ja çfarë duhet të bëni? Balancioni bakteriet tuaja. Një çekulibër i bakterieve në sistemin tuaj mund të krijojë probleme të tretjes dhe kjo shkakton që barku të fryhet. Një zgjidhje për këtë problem është të shtoni kosë në dietën tuaj. Organizmat e vogël që jetojnë në kosë, qetësojnë në barkun dhe gjithashtu përmirësojnë në tretjen dhe mbi të gjitha largojnë edhe fryrjet e barkut. Eliminoni sheqerin dhe pijet e gazuara nga dieta juaj ushqimore. Ndonjëherë, aktivitetet të tilla si ngrënia e çemçakëzit, kur pini shumë ujë mund të shkaktojë thithje ajri, që rezulton në fryrje barku. Pijet e gazuara dhe lëngjet e frutave shpesh i japin shqetësime stomakut, prandaj duhet të hiqni dorë nga çemçakëzit dhe pijet e gazuara. Mbani nën kontroll gjithashtu edhe hëntjet e barkut. Duke pirë vazhdimisht lëngje gjatë gjithë ditës është një mënyrë e mirë për të filluar sheshimin e barkut. Nëse pini të paktën 2 litra ujë në ditë, jo vetëm që do të hidratoni trupin dhe lëkurën, por nuk do të keni as probleme me kapshllëkun. Gjithashtu konsumimi i frutave dhe perimeve që përmbajnë shumë lëng është një mënyrë e shkëlqyer. Rekomandohet të shmangni konsumimin e alkoolit për shkak të efekteve të saj dehidratuese. Konsumoni më shumë banane. Nëse merrni sasinë e nevojshme të kaliumit dhe të natriumit që gjendet te banania, nivelet e tij do të mbeten të balancuara dhe kështu nuk do të keni një bark të fryrë. Rekomandohet të konsumoni rreth 4500 mg kalium çdo ditë. Për të arritur këtë, ju duhet të hani rreth 115 gram ushqime të pasur me kalium, të paktën në çdo vakt të ditës, përfshirë këtu banane, patate me lëkurë dhe papaja. Tregoni kujdes edhe me sasinë e kripës. Nëse konsumoni shumë krip ose natrium gjatë ditës, atëherë trupi juaj do të mbajë ujin. Nuk do ta shkarkojë, gjë që çon në fryrje të barkut. Është normale për dikë që të konsumojë 3500 mg sodium në ditë, edhe pse sasia e rekomanduar është 1500 mg. Për të evituar mbingopjen me krip, shmangni ushqime të paketuar dhe ndaloni së shkuari edhe kripën në gjellën tuaj. Dyshi është numri magjik. Një tjetër problem i zakonshëm i fryrjeve të barkut është mungesa e sasive të duhura të fibrave në dietën tuaj. E mira është që të keni dy lloje fibrave në dietën tuaj të përditshme në mënyrë që të largoni edhe dhjamin e tepër. Pini më shumë ujë. Detoksifikues dhe rigjenerues, uji është një recetë bukurie dhe shëndeti që ndihmon gjithashtu kundër fryrjeve, drenon dhe mban të shëndritshëm epidermën, pra mëngjesi me një gotë ujë do të ndikojë edhe në largimin e kilogramëve të tepërt dhe sheshimin e barkut. Një tjetër arsye pse keni bark të sheshtë është sepse kujdeseni si duhet edhe me ushqimet, por nëse hani shpejt mund të reduktoni gjithashtu edhe problemin e barkut tuaj. Edhe gratë e dobta mund të kenë probleme me barkun e fryrë, ndodh shpesh tek personat që hanë shumë shpejt, pasi në këtë mënyrë. Për typim edhe ajër, hani vaktet tuaja me qetësi, kjo do ju ndihmoj të dobësoheni. Edhe stresi ka pasoja të trupi, madje edhe të njeriu. Nëse dieta tuaja janë të stresuara dhe e gjeni vetën duke konsumuar vazhdimisht ushqime jo të mira, do të shtoni edhe kilogramët e tepër. Për të favorizuar tretjen përdorni edhe farat e linjë, të pasur me omega 3, 6 dhe 9, acide yndyrore shumë të nevojshme për organizmin. Hidhni një ujë, një gotë me lëngje farash linji për një natë dhe do të shikoni se si do të krijojë një substancë gelatinoze. Në mëngjes e filtroni dhe konsumoni më pas këtë lëngë. Thuajni jo duhanit nëse doni që të keni një bark më të sheshtë. E di që të thithë shtymë nuk do të influencoj në formën e ajrit në barkë. Reduktoni numrin e cigareve për të përmirësuar fryrjen, por jo vetëm kaq. Të heqësh duhanin do të thotë kesh një lëkurë më të bukur, një zemër më të shëndetshme dhe gjithashtu një pamje më rinore, duke dukur kështu edhe më të shëndetshëm edhe më të bukur në syrin e të tjerëve. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like,
dhe ta shpërndani datën në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.